Vllaznia ka bërë realitet afrimin e parë në merkatën e janarit, edhe pse syt janë të përqendruar tek Shkodran Mustafi, ai që ka firmosur është një tjetër mbrojtës. Në fakt, bëhet fjalë për Andrej Jago, I cili luan në rolin e mbrojtësit të majt dhe kohët e fundit ka luajtur në kampionatin Maqedonas. Futbollisti ka qenë në stërvitje para ditës së mërkurës, teksa tashmë edhe vetë klubi Shkodran ka zyrtarizuar firmen me të. Klubi I futbollit Vllaznia bën të ditur se pjesë e tij nga sot është edhe futbollisti brazilian Andrej Jago. Ai është 26 vjeç dhe luan në rolin e mbrojtësit të majt dhe ka firmosur një kontratë 1+1 me klubin ton. Andrej Jago ka luajtur më parë në Brazil, Portugali dhe Maqedoninë e Veriut. Tani I urojmë suksese me fanellën kuqeblu. Welcome Andrej Jago, shkruhet në faqen e klubit Vllaznia për këtë afrim. Në këtë mënyrë, Jago bëhet afrimi I parë I Vllaznisë në mërkatën e janarit, teksa mbrojtësi brazilian ka firmosur një kontratë 1-vjeçare me opcion rinovimi edhe për një tjetër vit me kuqe blut.